Kjo ferm këtu në Ballovc, afër Podujevs. Kur është ngrit? Firma pasi kena kryer studimet, unë i kam kryer studimet për veterinari në Universitet Prishtinës, edhe pas disa aplikime për punë, ka shku mend jam e hap në firmë, domethënë me çan se na jetojmë në fshat, edhe jemi një familje e madhe. Në vitin 2014, përmes një grantit të Ministrisë Bujqësisë, domethënë e kena filluar si një firmë me sistem mbyllur, domethënë koshët kanë qenë në atë kohë të lidhura. Më pastaj ka qenë shumë e vështirë domethënë puna me sistemin e lidhur të lavëve, edhe kena vendosur me bëu sistem të hapur. Domethënë 2019 kena aplikuar prapë për një grant Ministrisë Bujqësisë për renovim edhe zgjerrim firmës. E që nuk jem shumë të kënaqur me atë grant, se domethënë afërsisht gjysmë e grantit nuk është paguar, edhe e kena bu me sistem të lirë. Se nuk është pagu? Për shkak byrokracisë Ministrisë Bujqësisë. Më të ka se disa kolegë ty kanë edhe ata pak fojnë, po ju, a keni posër diska isën faj, diska që sërë? Na as pak që na posë faj, për ato dhe më thonë veç vendimi gjykatës prej 2019, tani është morë vendimi gjykatës edhe është vendim pozitiv, por prap Ministrija Bujqësisë është ankuë edhe dhe më thonë ka kaluën në shkollën e dytë, deri sa të merë vendim edhe shkolla dytë, por na e dim për pasërtin e punës cilën e kena bërë. Borës kanë jetë diska ata? Po, normal, do më thonë, një traktor nuk është paguë fore prej ati grondi, përshka këtë byrokracis pra për thamë tyre, sepse ata i kanë që mimurën për se cilën firmë të morkav traktorav, por morkën cilën na e kena bli, sigurisht aty nuk ju ka bështot edhe, do më thonë, nuk na e kanë paguë fore. Ka qenë traktori ma shumë që sa që ata kanë posë? Jo, na realisht e kena lypë ashtu 100 kuaj fusi, edhe 100 kuaj fusi ne e kena ble, po 100 kuaj fusi deri në atë kohë Ministrisë Bujqësisë është paguar 40.000-50.000 euro, ne e kena qenë një fakturë, domethënë vetëm 25.000 euro, edhe matematika e Ministrisë Bujqësisë veç është prish, kështu që realisht nuk ne e kanë paguar. Arsyetimi ka qenë se domethënë në fillim kur kena aplikuar për grant, është konkurs që në çdo aplikim për çdo pajisje cilën e bleni, duhet të mi shkru morka trektore, mirë po ka fundi i thirës për aplikim, është dollë një njoftim për fermer, për shkak se ajo ishte jashtë legjshme, dhe më thonë, shkrimi i morka trektore, sepse po e favorizojmë monopolin, edhe kanë thonë me atë njoftim që sikur ata që i kanë shkru, sikur ata që si kanë shkru e emrat e morka trektore, dhe më thonë, dhe të vlerësuhen njësaj,